Në kuadër të fushat të zgjedhore për rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale, Alianca për Shqiptarët mirëpret mira mërgjimtar të cilët vinë në Struk që t'japin mbështetje kreut Alancës për Shqiptarët dhe një herit kandidat për kryetar të Strukës Zjadin Sela. Ky i fundit i priti mërgjimtarët e parë që kanë arritur me autobus duke u dëshiruar mirësardhje, ndërka që nga partia e Selës informojnë se në bazë të rezervimeve me autobus dhe aeroplan, numri më i madh i mërgjimtarëve që kthehen në vendlindje për t'i dhënë mbështetje Zjadin Selës pritet të arrijnë të shtunën dhe të dielën. Ndërka që Lëvizja Besa i vazhdon aktivitetet e llojit takim të drejt për drejt me qytetarët. Kandidati i kësaj partie për kryetar në komunën e Zhelinës, Blerim Sejdiu, mbrëmë së bashku me strukturat e partisë së tij dhe atyre të Alancës për Shqiptarët, kanë vizituar fshatin Strimnic. Kujtojmë se Lëvizja Besa dhe Alanca për Shqiptarët janë zotuar se do t'i ofrojnë mbështetje njëra tjetrës në raundin e dytë të zgjedhjeve në të gjitha komunat ku ato janë në balotazh. Ndryshe, aktivitetet e përbashkëta kanë pasur edhe krerët e të dyja partive, Bilal Kasami dhe Zjadin Sela. Ky i fundi dje i ofroi mbështetje Kasamit dhe i ftoi qytetarët e Tetovës dhe votuesit Alancës për Shqiptarët që më 29 tetor të votojnë kandidatin e Besës për kryetar në këtë komunë.